Arbeni po ashtu është njëri për emrave që në sidomos këtë udhëzën e fundit të grupit parlamentar e ka dhënë rolin edhe kontributin e tij për ndërtu politikat për bashkëta jo vetëm me LDK-n, po edhe me partnerët e koalicionit. Ka emra edhe tjerë që mund diskutohen, sepse jam i padrejtë se vetë 2-3 emra, po ju i nxjerrët si emra dhe u lakun si tillë, u domethënë qëndrimin tëm natyrisht. Unë do të jem njëri për atë nëve i cili ka me vlerësu drejt kritik, sepse edhe kur është nëminu, Vjosa Osmani, unë nuk kam qenë blanko mbështetës, unë e kam thonë edhe për parsit edhe maksin të gores, sepse ka qenë kandidaturë e LDK-së, të cila për ertë parë është dollë me një zoj, ka shi burave të furt politikë në Kosovë, që do të me vlerësu, nuk është letë me fitu një garë, ka shi burave të furt politikë në Kosovë, që kam begraundin e luftës, që kam begraund politik të ishë në në tokës politike, ilegalitetit, politik... Që në toka ilegaliteti ka ndalinë? Ja, ilegalitetit, në okay. Falë, po. Ilegaliteti politik i cili Kosovës i ka dhonë dimenzion politik, nuk është vetëm që kanë ekzistu, po 70, 80, 90 ka qenë vite kur ata njerës kanë luftu, kanë kontribu, kanë dhonë Kosovës opcion. Spoke i ka dhënë opcionet e shpresë.